أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام फरमाते हैं इस्लामी तालीम की रूह Mesiu premtuar alayhi salam thot: Sipas mësimeve të Islamit, feja islame ka vetëm 2 pjesë, ose me fjalë të tjera mund të themi se mësimet e tij kanë 2 synime kryesore. Së pari, njeriu të njohë Zotin e vetëm ashtu siç ai ekziston, të ketë dashuri ndaj tij e t'i përkushtohet me sinqeritet bindjes ndaj tij, ashtu siç e kërkon dashuria dhe bindja ndaj tij. Dhe së dyti, të harxojë të gjitha aftësitë e tij në shërbimin dhe dëmshurinë ndaj robërve të tij, dhe të tregohet mirënjohës e të bëjë mirësi gjithë atyre që i bëjnë mirësi, qoftë ai mbret apo një njeri i shtresës më të ulët. Më pas, ai thot që Islami mësimet e tij ndau në 2 pjesë. E para, detyrimet ndaj Zotit, dhe e dyta, detyrimet ndaj njerëzve. Detyrimet ndaj Zotit janë që ti nënshtrohesh atij. Edhe pjesa e dytë është që të tregosh dëmshuri ndaj njerëzve. Nuk është e drejtë që të tregosh pakënaqësi ndaj dikujt për shkak të dallimit fetar. Këto dhe shumë të tjera si këto shkrimet e Mesihut premtuar Islam vazhdimisht na tërheqin vëmendjen për të na ndërgjegjësuar ose na forcojnë për të përmbushur detyrimet ndaj Zotit dhe ndaj njerëzve. Edhe këtë mësim ne kur e paraqesim para botës, bota habitet. Dhe kur shkojmë akoma në thellësi duke treguar bukuritë mbreslënëse të mësimeve të Islamit, atëherë ata jo musliman befasohen akoma më shumë, sepse në përgjithësi jo muslimanët kanë dëgjuar ndryshe për Islamin, që Islami, nauzubillah, është një fe që nxit ekstremizmin dhe rëmbimin e të drejtave të tjerëve. Dhe ata që përhapin idetë të tyre paraqesin shembullin e disa muslimanëve të caktuar. Për fat të keq, kjo është duke u treguar pra para botës, por kur ne, pra xhamati ynë, kur tregon mësimet e Islamit, mësimet e Kuranit, modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe modelin e sahabëve të tij, kalifëve të tij radhiyallahu anhum, ata befasohen. Edhe pastaj kur tregojmë që këtë mësim ne në këtë mënyrë i tregojmë për shkak se në këtë kohë Zoti ka dërguar Mesiun e premtuar alayhis salam dhe xhamati musliman Ahmedia predikon mësimet e tij, atëherë bota i kushton vëmendje zërit të xhamatit. Unë kam parë që kur paraqesim mësimet e vërteta të Islamit, nëse përballë nesh kemi ndonjë që e urren Islamin, ai
pavarësisht nga urrëtia e tij ndaj Islamit, nuk mbetet pa u ndikuar dhe pa u mbresuar nga mësimet e tij të bukura, nga mësimet e Islamit të bukura. Pra, kështu ne kemi plot referenca të Mesihut Umtul Islam, por unë sot nuk do të hyj në këtë temë, por dua t'ju them që javën e kaluar kemi qenë në Irland edhe hutben e gjumas si që keni ndjekur ishte pikërisht nga xhamia jon e Irlandës, e cila u përurua dhe më pas ka qenë edhe një pritje ku pata mundësinë të tregoja mësimet e vërteta të Islamit. Kjo pritje ishte transmetuar drejt për drejt. Dhe pra siç thash pata mundësinë të tregoja mësimet e vërteta të Islamit, edhe ata me të vërtet treguan përshtypjet e tyre që vetë vërtet ishin të larta. Dhe përgjithsisht unë këtë temë e cek para të tjerëve, para jo muslimanëve, edhe në galve të Irlandës, mysafirët që ishin ardhur ishin mjaft të mbresuar. Përveç njerëzve të tjerë aty ishin edhe përfaqësues të medias, politikan dhe profesor dhe personalitetet të ndryshme të fushave të ndryshme. Karakteristika e irlandezëve është që ata gjithçka e thon troç. Nëse u pëlqen diçka e thon shumë qartë, nëse nuk u pëlqen të paktën nuk thon dhe pra të paktën heqtin. Nuk mundet që ata të thon me fjalë le të themi të mbuluara. Kur kemi dëgjuar përshtypjet e tyre edhe kur edhe ju do të dëgjoni, ne do të nxitemi për ta falendëruar Zotin akoma më shumë se si ai na mundson të përhapim Islamin e vërtet me këto pak mjete që kemi. Në Irland, kur kam mbritur atje, xhamati kishte organizuar një takim në parlamentin kombëtar. Në këtë takim ishte i pranishëm vetë spikri dhe disa deputet tjerë kombëtar. Takova pra kryetarin e parlamentit, i cili ishte një njeri shumë i dashur dhe i dhemshur dhe i drejt. Ai tha që ai e njihte xhamatin që më herët edhe vlerëson kontributet e tij. Edhe pse xhamati këtu është i vogël, por tha që është në dijeni për kontributet e xhamatit mbarkombëtar. Dhe tregoi që kishte shkuar në Afrikë, në Uganda, edhe atje vetë kishte parë shërbimet e xhamatit dhe kishte vlerësuar. Edhe më tregonte gjatë takimit që kam bërë me të. Sidoqoftë, i tregova që si xhamati në vendet e varfra ka hapur shkolla dhe spitale, dhe të gjitha këto po bëhen për të treguar dëmshurinë, për të bërë dëmshurinë ndaj njerëzve. Ajo që e befasoi shumë ishte fakti që kur i tregova që në shkollat tona janë laike dhe mirë po ka edhe lëndë fetare, dhe ajo lëndë nuk është vetëm për fenë muslimane, fenë islame, por studenti ose nxënësi është i lirë të zgjedhë cilën do fe që dëshiron. Edhe për këtë ai u befasua, sepse ai vetë tha që në shkollat krishter mund të zgjedhësh fenë, por në këtë rast ti do ta zgjedhësh vetëm fenë e krishter. Por i thash që pra ky është dallimi, që ne në shkollat tona kemi liri të plot, që studentët dhe nxënësit kanë liri të plot për të zgjedhur fenë e tyre. Ne nuk u imponojmë fenë. Pastaj vetë tregoi hapi bisedën duke thënë që në botë po ndodh një padrejtësi
që kur një i krishter bën ndonjë veprim terrorist, atëherë nuk merret parasysh përkatësia e tij fetare, por kur një musliman bën një gjë të tillë, menjëherë faji i hydhet Islamit. Unë i thash që ja pikërisht pra kjo është ajo që dy fytyrësi e kësaj bote që po shohim. Kur ndodh në një gjë në botën muslimane, bëhen të gjitha përpjekjet për ta njëllosur Islamin, por kur ndodh e njëjta gjë nga një jo musliman, nuk merret fare parasysh përkatësia e tij fetare. Këtë në fakt vetë kishte hapur këtë bisedë dhe kur unë e zgjerova ishte i pajtuar në çdo mendim tim. Pastaj kemi edhe deputetin atje Azurit dhe emrin e tij, pra M. Ken, tha që xhamati ata të vjetrit e njohin shumë mirë dhe ai edhe të tjerët më bën sa pyetje rreth xhamatit edhe pata mundësi t'u tregoja se si ky xhamat erdhi në jetë, se si Mesihu Premtues Islam erdhi për shkak të parashikimeve të Islamit, për të Kuranit dhe Profetit sallallahu alaihi wasallam. Këta politikan kujtojnë se sikur ne Ahmedianët duam të mbetemi të tërhequr nga muslimanët e tjerë, të mos përzihemi, të mos bisedojmë me të. Po prandaj një politikan më bëri pyetje që nëse ju japim një mundësi, një platformë ku ju të keni mundësi pra të diskutoni me muslimanë të tjerë, a do të jeni të gatshëm? Unë i thash që jo vetëm ne jemi të gatshëm, por ne vetë përpiqemi të krijojmë platforma të tjera, të tilla. Nëse ju dëshironi të na mundsoni në një platformë të tillë, atëherë edhe atje do vim edhe do diskutojmë me jo ahmedianë, pra me muslimanët jo ahmedianë. Madje i thash që unë ju siguroj që janë ata që nuk do të pranojnë ftesën tuaj, sepse i tregova që vetëm ditën e fundit BBC-ja na kishte kërkuar dhe një ahmedian do të shkonte në atë bisedë dhe kur bashkëbiseduesi i tij pra i përcaktuar, kur mori vesh se po vjen një përfaqësues nga xhamati musliman Ahmedia, ai dërgoi mesazh që nuk do ta merrte pjesë në këtë bisedë. Pra, kjo është gjendja e tyre. Ata nuk kanë argument, ata dinë shumë mirë që baza e tyre është në të pavërteta. Pastaj tregova edhe për të drejtat e gruas, se si Islami i mbronte drejtat e gruas. Tregova edhe rreth përçarjes që ka ndodhur në Islam, pra në muslimanët. Më kanë bërë pyetje se pse janë sunni dhe shit. Më tregova që ashtu siç ju jeni të krishterë dhe hebrejnë të ndarë, në të njëjtën mënyrë edhe në Islam ka sekte, mirë po thash që këto sekte ishin të parashikuara vetëm nga profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe këtu është pikërisht edhe arsyeja e ardhjes në jetë të këtij xhamati, i cili ka ardhur për t'i bashkuar muslimanët dhe vazhdon të bëjë punën e tij, misionin e tij në këtë drejtim. Pra, kjo pastaj edhe në pritje, pra ditën e xumas, erdhën mbi afërsisht 200 persona, në të ishin mbi 20 deputet, përfaqësues të medias, deputet të bashkive, pra edhe deputet të parlamentit kombëtar, por edhe të bashkive kreu i policisë së qytetit Galve, edhe shumë të tjerë. Një politikan i ftuar kur mori fjalën tha që mua më keni dhënë një shtytje shpirtërore në këtë mbledhje, edhe tha që unë e dëgjova me vëmendje fjalën e kalifit edhe jam befasuar edhe pikpamja ime rreth Islamit sot në këtë mbledhje kanë ndryshuar krejtësisht. Unë vetë kam një mik në Arabinë Saudite dhe vazhdimisht ai më tregon rreth Islamit, por atë që dëgjova sot ishte krejtësisht e kundër që kisha dëgjuar prej tij. Këto fjalë që kam dëgjuar sot, tha, sipas tij, kuptova që Islami që nga një fe krejtësisht e bazuar në dashuri dhe paqe dhe dëmshuri ndaj njerëzve.
zëvendës kryebashkiak i qytetit Galve thot se duke parë njerëzit nga komunitetet e ndryshme këtu në një mbledhje më bëri shumë përshtypje se si Xhamati Musliman Ahmedia i bashkoi të gjithë njerëzit e pra komunitetet të ndryshme këtu, edhe thotë që duke parë njerëzit mora përshtypjen që Irlanda e mirëpret Xhamatin Islam Ahmediatin. Pra këto janë në fakt mësimet e Islamit që e bëjnë Ahmediatin që të mirëpritet në çdo vend, që edhe kundërshtarët që dikur kanë qenë kundërshtarët e Islamit detyrohen ta mirëpresin Islamin. Pastaj zëvendës kryeparlamentar irlandez, pra zëvendës kryetar i parlamentit irlandez, zotri Michael Picot, thot që mbledhja ka qenë jashtëzakonisht e këndshme dhe mësimi thelbësor i kësaj mbledhje ka qenë paqe dhe dashuria. Dhe për mua ishte inkurajuese, thot ai, edhe kjo tregon që sa i fuqishëm është mesazhi i dashurisë. Pastaj një tjetër mysafir thot që jam i gëzuar që mora pjesë në këtë mbledhje ku thelbi ishte vetëm paqe dhe dashuria. Dhe këtë mesazh unë tani do t'ua përcjell të tjerëve. Pastaj një tjetër mysafir, Dedri Mekina, thot se duke parë njerëzit nga backgrounde të ndryshme të bashkuar në një vend, më vjen për të lutur që Zoti ta bekojë këtë xhamat, pra Xhamatin Ahmedia, dhe përmes këtij xhamati në Irland të themelohet fara e zemërgjërësisë, thot ai, edhe kjo të jetë e bekuar edhe për të ardhmen e Irlandës. Pra, shikoni se sa të bukura janë fjalët e tyre kur dëgjojnë mësimet e vërteta, bukurinë e Islamit, janë nga zemra shprehin pra komente të tilla. Një tjetër mysafir thot që këto ditë Islami po komentohet negativisht në ekranet e medias në çdo vend të botës, por duke dëgjuar fjalën e kalifit të Xhamatit Musliman Ahmedia, unë e kuptova Islamin nga Kurani dhe nga mësimet e tij të vërteta, dhe tashmë jam i bindur që kjo Islami është fe e paqes. Unë në këtë mbledhje, thot ai, mësova shumë gjëra. Pastaj një tjetër mysafir, Gain McLean, thot që në lidhje me fjalën time, thot që më bëri shumë përshtypje fjala e kalifit, sepse kalifi në fjalimin e tij përmendi edhe përçarjen dhe problemet e krijuara në botën muslimane dhe përmendi edhe zgjidhjen e tyre. Fjalimi i tij ka qenë me plot urtësi dhe mençuri. Një tjetër mysafir, grua, thot mesazhi i paqes dhe sqarimi rreth xhihadit, këto më bën shumë përshtypje, dhe emri i kësaj xhamie, siç e kanë vënë pra xhamia Meriem, në vetvete përmban mesazhin e dashurisë. Dhe kjo më bëri shumë përshtypje. Pastaj Tom Haley, deputeti i qytetit Galve, thot që urojmë që ju, pra thot Ahmedianëve, ju të bëheni një zë i fuqishëm edhe të bëni një jehon në të gjithë botën, duke qenë ambasador, duke qenë përfaqësues të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Pra shikoni se është krishter, por me çfarë ndërimi ai e përmend emrin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe bën dua, lutje që ne të jemi përfaqësues të denjit të tij. Pastaj një grua, një zonjë e cila është zëvendës drejtore e arsimit të qytetit Dublin, thot që mua më bëri shumë përshtypje emri i xhamisë, pra xhamia Meriem, siç u quajt, dhe e kuptova nga fjala e kalifit, nga fjalimi i tij, që sa shumë vlerë ka
Maria, pra Meriem në Islam, në Kur'an, edhe këtë duhet të dinë të gjithë të krishterët, dhe nëse do të dinë përmes këtij xhamati, edhe ata do t'i afrohen muslimanëve. Unë nuk e dija më përpara rreth Islamit, duke dëgjuar fjalën e kalifit, jam më bëri jashtëzakonisht për shtypje. Një gazetare Berth, zonja Berth, e cila ishte pranishme, thot se unë më përpara nuk kam qenë kaq e informuar rreth Islamit, por sot gjithë ditën kam kaluar në xhamin Meriem, ndoqa edhe fjalën e xumas, të hutben e xumas të kalifit, pastaj edhe ceremoninë e përurimit të xhamis, dhe unë me syt kam parë që si ahmedianët janë miqësor, dhe jo vetëm që përhapin mesazhin e dashurisë, por e praktikojnë. Pra, mua më bëri shumë përshtypje e gjithë kjo që ndoqa sot, siç thoshte ajo. Pra, pastaj një zonjë irlandeze, e cila ishte ftuar atje, thotë që rreth Islamit nuk dija më shumë, dija vetëm atë që shikonim në media, se si njerëzit vriten edhe vrasin. Por fjalimi i kalifit më sqaroi gjithçka, dhe e kuptova që Islami është vetëm fe e paqes. Një deputet tjetër i qytetit Galway, i cili ishte pranishëm aty, thotë që më përpara unë mendova se gjithë muslimanët janë një lloj, siç ne jemi mësuar nga media, thotë ai vet. Por fjalimi i kalifit më sqaroi çdo gjë, dhe sidomos mesazhi i paqes, dhe sidomos motoja e këtij xhamati, dashuri për të gjithë, urrejtje për askënd. Pastaj veprimi i antarëve të xhamatit, pra praktika e tyre rreth këtij mesazhi, është rreth kësaj motoje, është jashtëzakonisht mbreslënëse. Edhe pikërisht ky mesazh është i nevojshëm sot më shumë se kurrë për ta larguar shqetësimin nga kjo botë, anktin e njerëzve nga kjo botë. Ky xhamat, thot ai, përhap vetëm mesazhin e dashurisë. Pra, shikoni, këto mesazhe, këto komente, jo vetëm që duhet të na bëjnë të kënaqemi, por duhet të na ndërgjegjësojnë që ne të ndjejmë përgjegjësinë tonë, edhe të punojmë më shumë se përpara. Një deputete lokale thotë që unë mendoje që çdo kush nga ne, ajo në fjalën e vet thotë, çdo kush nga ne kur ka ardhur këtu ka qenë i shqetësuar pasi merrte pjesë në një mbledhje muslimane, por kalifi sa i mori fjalën vet na përmendi këtë shqetësim, duke thënë se ju besoj se jeni të shqetësuar, edhe pastaj vet na e largoi këtë shqetësim, dhe pas saj ne të gjithë ishim shumë të qetë. Një gazetar tjetër që ishte i pranishëm thotë që fjalimi i kalifit më bëri të mendoj dhe të reflektoj thellë. Dhe thotë që e kam shumë të qartë mesazhin e Islam Ahmediatit. Edhe fjalimi i tij ka qenë i argumentuar dhe shumë i qartë. Unë njoh xhamatin prej 11 vitesh, e kam parë vetë se si ky xhamat zhvillon dialog ndërfetar dhe krijon një platformë për të mbledhur të gjitha fetë dhe për të diskutuar së bashku me tonë dashurie dhe në ambient me harmoni. Një deputete e parlamentit kombëtar, pra parlamentit irlandez, thot se pari falenderon për ftesën, dhe thot që unë njoh antarët e xhamatit këtu në këtë qytet që janë shumë aktiv, dhe madje edhe organizatën e grave të xhamatit thot e njoh, dhe çmoj shumë kontributin e tyre humanitare që ata u kanë dhënë grave të këtij qyteti. Pra, Hazuri thotë se edhe këto kontribute duhet të bëjmë, sepse përmes këtyre kontributeve ne do të krijojmë kontakte, edhe pastaj do të fitojmë mundësi të reja për të përhapur mesazhin e Islamit. Pastaj thotë shefi i policisë rrethit Galway thotë që për mua është një nder që isha i pranishëm në këtë mbledhje, dhe unë e di shumë mirë që Islam Ahmediati
nuk e beson në ekstremizmin, por beson fuqimisht në paqe e dashuri dhe pikërisht kjo është arsye që edhe xhamin e tyre që kanë themeluar xhamin e parë të tyre e kanë quajtur xhami Meriem. Unë jam i gëzuar shumë që ju keni zgjedhur qytetin Galve, dhe pastaj thotë që unë si shef i policisë rrethit së qytetit Galve ju garantoj sigurinë të plotë në çdo rast që ju do të kërkoni, ose pra ju garantoj sot siguri të plot në këtë qytet. Pra zuri thotë që shikoni pra në Pakistan ose në vendet e tjera xhamit tona dëmtohen nga njerëzit, nga keqdashësit, dhe e gjithë kjo po ndodh në emër të Islamit, por në botën e krishterë këtë krishterët po krenohen nga ndërtimi i xhamive tona. Dhe tregojnë se çdo kush, qoftë ne, qoftë ju, keni të drejtë të adhuroni në mënyrën tuaj. Pastaj në Indonezi ose në Pakistan dhe në vende të tjera, kundërshtarët e xhamatit në mbikëqyrje të policisë e përsekutojnë anëtarët e xhamatit, ndërsa në këtë vend të krishterët autoritar garantojnë sigurinë tonë. Ky është dallimi që moralet që duhet të kishin muslimanët sot i kanë njerëzit e tjerë. Këto gjëra shumica e muslimanëve i kanë harruar. Pastaj një tjetër politikan që ishte i pranishëm atje, Ahmed Saib, një politikan i kalitur, i cili ka qenë në vitin 1999 për herë të parë ka qenë senator, dhe pastaj ka qenë edhe ministër në 2002-shin, pastaj në 2010-in ka qenë ministër i komuniteteve, dhe pastaj në 2010-ën u bë edhe ministër i mirëqenies sociale. Dhe thotë që në 2010-ën ai ka qenë i pranishëm edhe në gurthemelin e kësaj xhamie, edhe sot pas 2 vitesh, pas kaq kohe, përsëri është i pranishëm në përurimin e kësaj xhamie, edhe thotë për këtë jam shumë i gëzuar. Më bën shumë përshtypje mesazhi i dashurisë i këtij xhamati. Dhe xhamati Ahmedia gjithmonë provon me veprat e tij se ai dëshiron të mbledh njerëzit në bazë të dashurisë, njerëzit e të gjitha feve, edhe dëshiron t'u jap një platformë të përbashkët. Zotëria që ka rregulluar sistemin e fonisë së xhamisë është një katolik me fe, që quhet Mr. Fintes Sahib, i cili ka punuar edhe pra gjatë ndërtimit të xhamisë, edhe ditën e provurimit të xhamisë. Dhe ai thotë që frekuentoi kishën, mirë po unë kur nuk kam gjetur Zotin në kishë, por që kur kam filluar punë këtu, edhe që kur po frekuentoj këtë xhami, edhe sidomos kur e kam ndjekur namazin e xumas prapa kalifit të xhamatit, edhe kam bërë lutje, po shikoj që kam filluar të gjej Zotin, edhe po shoh një ndryshim shpirtëror në jetën time që ka filluar. Dhe pra ai në fakt ka filluar të falet, edhe thotë që unë nuk di të falem, nuk di namaz, mirë po duke parë lëvizjet e namaz falsve të tjerëve, edhe unë boja sejdë dhe ruku, edhe jam lutur shumë për ju gjatë këtyre ditëve, thotë. Pastaj pra përmes kësaj ceremonie dhe përmes këtij turneu tim, media mbuloi mjaft edhe programet tona. Një televizion kombëtar TG4 i Irlandës dha një pjesë të fjalimit të xumas që ka mbajtur atje. Pra këtë shikueshmërinë që ka ky televizion kalon mbi 5 milion, pra thuajse gjithë Irlanda. Pastaj radio RT, edhe pastaj është edhe RTV, një kanal televiziv tjetër, të cilët dhanë gjitha të hutben e xumas, dhe pastaj dhanë edhe intervistën time që më kishin marrë, dhe kështu programet e xhamatit treguan pa montazhe fare
pastaj një gazetar i kanalit RT1 kishte ardhur edhe më kishte marrë intervistë dhe më kishte pyetur se ju që keni moton dashuri për të gjithë urrejtje për askënd, çrregullimet që po ndodhin në botën muslimane, a nuk ju shqetësojnë? Unë i thash që patjetër që na shqetësojnë jashtëmase dhe ne në fakt po punojmë pikërisht në këtë drejtim që Islami absolutisht nuk sjell mësime të tilla dhe ne bazohemi mbi atë Islam të cilin e paraqesim, pra Islamin e dashurisë. Dhe pastaj i tregova që Islami çfarë na mëson? Islami, Zoti i Islamit siç paraqitet në Kur'an, që në fillim thot ai është Rabbul Alamin, Zoti i të gjithë botëve. Edhe Islami ka ardhur përmes profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, për të cilin i njëjti libër na thot që ai është mëshira, pra Rahmatul lil Alamin, mëshira për të gjithë botë, për të gjitha botët. Pra, kur ne kemi një Zot i cili është Zoti i të gjitha botëve, edhe kur ne kemi një profet i cili është mëshirë për të gjitha botët, si ka mundësi që kjo fe të mund të na mësojë ose ndokujt tjetër që të rëmbej të drejtat të tjerëve? Të gjitha këto gjëra që ju po shikoni në emër të Islamit janë gënjeshtra dhe janë pa baza. Këto ishin disa gjëra që i kisha treguar. Pastaj më pyeti edhe rreth grupimeve të tjera, rreth talibanëve, kështu me radhë, i thash se të gjitha këto janë të pa baza dhe janë dhe pastaj më pyeti edhe rreth situatës globale, situatës së botës. Dhe i thash që edhe situata globale nuk është e kënaqshme. Jo vetëm që bota muslimane është në shqetësim, por edhe Europa, edhe vendet tjera po i afrohen një një shqetësimi të madh dhe nëse nuk do të tregohen të matur dhe të duruar, ka shumë mundësi që ata së shpejti do të kaplohen nga një shqetësim i madh i cili mund të jetë edhe luftë e tretë botërore. Edhe këto gjëra pra ata dhanë në gazetat e tyre. Pastaj ata morën në intervistë edhe presidentin dhe misionarin e xhamatit të Irlandës. Pastaj radio FM Galve FM radio gjithashtu dha lajmet e xhamatit. Kjo radio ka 135.000 dëgjues dhe pastaj në gazeta kombëtare është Irish Times në datën 20 në botimin e saj të datës 29 shtator dha thuajse një faqe të plot rreth xhamatit me fotografinë e xhamisë, me fotografinë time dhe në intervistën që unë kisha dhënë dhanë citatet e mia. Kjo gazet ka një shikueshmëri, kjo gazet ka tirazh 180.000 kopje, pastaj në internet këte e shohin mbi 480.000 shikues. Sidoqoftë, ata pra dhanë intervistën dhe në atë intervistë më kishin pyetur që çfarë është Ahmediati, pse dallohet nga grupimet e tjera. Edhe unë i thash që profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kishte dhënë parashikime se Islami muslimanët do të përçaheshin dhe xhamit e tyre do të ishin të mbushura me njerëzit, por do të ishin të zbrasta nga hidayeti. Këto të gjitha ishin parashikuara prej profetit sallallahu alaihi wasallam dhe profeti sallallahu alaihi wasallam kishte thënë që në atë kohë do të vinte Mesiu premtuar, do të shfaqej Mesiu premtuar dhe përmes tij do të vendose kalifati. Dhe i thash që pra ai reformator dhe ai Mesiu premtuar dhe ky kalifat nuk ka ardhur thjesht, nuk ka ndal vetvetiu, por kanë pasur mbështetje hynore, shenjat qiellore. Dhe i tregova edhe për eklipset e diellit dhe të hënës gjatë muajit të Ramazanit që ndodhi në kohën e Mesihut alayhis salam. Po ashtu më pyeten edhe rreth xhamive se çfarë sigurie do të japin shoqërisë xhamit. Edhe unë i tregova që xhamit tona si janë vatrat e paqes. Pastaj pra përgjithsisht media
mbuloj mjaft mirë programet tona, edhe radio, edhe televizion, edhe televizionet, edhe gazetat. Pra, kudo që ne ndërtojmë në një xhami, Allahu i Madhrishëm vë kaq shumë bekime dhe na mundson që të përhapim mësimet e vërteta të Islamit që habitemi. Kjo është vetëm ndihma e Allahut të Madhrishëm dhe pastaj mirësia e Allahut është shumë e madhe që edhe udhëtimet e mia po i bekoka kaq shumë. Të gjitha këto janë vetëm bekimet e Zotit dhe asgjë tjetër. Edhe përmes këtyre udhëtimeve po hapen rrugë të reja të përhapjes së Islamit dhe të xhamatit. Edhe të gjitha këto janë në fakt për shkak se janë premtimet e Allahut të Madhrishëm që ai ka bërë mes ju të premtuar Islam. Përndryshe çfarë janë e ku janë përpjekjet tona? Ato janë shumë të pakta. Dhe duke parë të gjitha këto, një ahmedian i sinqert mbushet me besim dhe forcohet akoma më shumë. Hazrat Mesihu premtuar Islam në një vend thot: befasohesh duke parë në njërën anë se në çmë mënyrë Allahu i Madhrishëm shfaq mbështetjen e tij për ta ndriçuar të vërtetën dhe për ta ndihmuar këtë xhamat, dhe në anën tjetër si këtyre njerëzve nuk po u hapen syt. Në fakt, kështu është praktika e Zotit, që kundërshtimet e kundërshtarëve tërheqin akoma më shumë shenjat e Zotit të Madhrishëm. Një kundërshtar më kishte shkruar në letër një herë duke pohuar se njerëzit nuk lanë asnjë mangësi në kundërshtimin tuaj, por nuk e kuptojnë se si çdo herë ju fitoni. Si mundet që ne të pra ai kundërshtari thotë se si mundet që ne të përpiqemi në kundërshtime e ju të korrni suksese. Kjo është pra edhe sot enigma e kundërshtarëve të xhamatit, por mbështetja e Allahut është me Mesiun e premtuar, por ata nuk duan ta shohin këtë realitet. Të ashtu quajturit dietar të tyre u kanë vënë perde kaq të errta, saqë ata në vend që të kërkojnë dritën, kërkojnë errësira akoma më të thella. Vazhdimisht po e shohin mospëlqimin e Allahut të Madhrishëm, por prap nuk ja vën veshin. Katastrofat natyrore, gjendja tepër e mjeruar e muslimanëve, vëllavrasje të shumta, si nuk i shtyn vallë të mendojnë ndryshe e të reflektojnë se çfarë është duke ndodhur me ta. A janë apo jo duke vepruar sipas mësimeve të Islamit? Pra pse nuk mendojnë se a janë apo jo duke vepruar sipas mësimeve të Islamit? A janë duke trashëguar bekimet e Zotit të Madhrishëm apo jo? Me veprimet e tyre a janë duke tërhequr botën drejt Islamit apo janë duke e bërë të kundërtën? Sidoqoftë, Zoti bëft që muslimanët të lirohen nga prangat e këtyre të ashtu quajtur dietarëve dhe liderëve interesgjin, dhe të veprojnë sipas mësimeve të bukura të Islamit, dhe të përhapin ato dhe ta pranofshin imamin që Zoti u ka dërguar pikërisht për këtë qëllim. Njerëzit tanë i martirizojnë, por a gjejnë paqe vallë duke martirizuar në një ahmedian? Njerëzit e tyre po vriten me qindra çdo ditë ose çdo javë të paktën. Shikojeni vetëm në Pakistan. Gjithandej ka një shqetësim dhe ankth. Pra, Zoti i Madhrishëm edhe ne na bëft të kuptojmë përgjegjësitë tona e t'i përmbushim ato në mënyrën më të mirë. Edhe sot do të udhëheq gjenazën e një dëshmori, të cilin e kanë martirizuar në Mirpur Khas të Pakistanit. Pastaj kemi edhe dy gjenazë të tjera. Një gjenazë është e pranishme, e cila është e doktoreshës Rubina Kerim, bashortja e doktor Abdul Munim Sahib të Irlandës, e cila ndroi jetë më 27 shtator me caktimin e Zotit. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ajo ishte e bija e Qureshi Mutkarim Sahibi dhe nga Rawalpindi të Pakistanit dhe mbesa e sahabit të Mesihut të Islam Hazrat Hafiz Muhammad Amin Sahibit. Ajo u martua dhe pastaj erdhi në vitin 2000 erdhi në Irland dhe që nga ajo kohë shërbeu si Sadr Lajna dhe General Secretary dhe sekretari i financës
dhe në 2009 e deri në vdekje shërbeu si kryetare e grave të xhamatit të rajonit lindor të Irlandës. Ishte shumë e përulur. Kur nuk ishte xhami këtu në shtëpinë në pranë Irland, në shtëpinë e saj njerëzit mblidheshin dhe falnin xhuma. Ishte mjaft mikpritse, shumë e përulur, namazet I falte me përkushtim dhe ishte shumë e duruar dhe gjithmonë mbete mirënjohës me aq sa kishte dhe ishte shumë përpara në sakrificat financiare. Vinte e sëmur, kishte kancer dhe mirë po me shumë durim e duroi sëmundjen e tij në ditët e fundit. Asnjë fjalë pa kënaqësie apo mos mirënjohje nuk nxori. Edhe mua më takoi herën e fundit kur ishte edhe ishte shumë e vendosur. Të vetmin shqetësim që kishte ishte kjo që fëmijët e tij të udhëzohen, të gjejnë udhëzimin e dur në këtë shoqëri të devijuar. Edhe thoshte se më thoshte të lutesha që Zoti t'i ruaj fëmijët. Edhe pra ajo la pas bashortin dhe 2 fëmijë, të 2 janë wakfeno. Ju fola për një dëshmor. Ai është I nderuar Mubashir Ahmed Sahab, I biri I Muhammad Jalal Sahab nga Satellite Town I rrethit Mirpur Khas të Pakistanit. Ai ra dëshmor më 22 shtator në orën 7:30 të mbrëmjes në klinikën e tij. Kur 2 njerëz të panjohur erdhën edhe e qelluan me armë zjarri edhe ai në vendngjarje ra dëshmor inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sipas raporteve ai kishte shkuar si zakonisht në klinikën e tij për të vizituar për të parë pra pacientët dhe sapo kishte mbaruar në sallën e grave dhe po kalonte në sallën e burrave dhe sapo ishte ulur në karrige, ndërkohë erdhën 2 të panjohur me motociklet, një motor dhe njëri prej tyre hyri brenda edhe 5-6 plumba I qelloi pra në kokë dhe në krahror. Edhe ai që në vend ngjarje ra dëshmor inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, jemi të Zotit dhe te ai do kthehemi. Në fisin e tij Ahmadiati ka ardhur në vitin 1954 nga babai I tij Muhammad Jalal Sahibi, I cili në 1954 kishte bërë bejtin në dorën e kalifit të dytë të Mesihut të Premtuar alayhis salam. Edhe kur ai bëri bejtin, familja e tij e përzun nga shtëpia dhe ai pati mjaft shqetësime nga familjarët për shkak se ishte bërë Ahmedian. Pastaj atë e strehoi Ghulam Rasul Sahibi, I cili më vonë pastaj e martoi vajzën e tij me të, pra ja dha vajzën dhe pas martesës Muhammad Jalal Sahibi në vitin 1974 hapi një mulli dhe në atë vit kundërshtarët e xhamatit ja dogjen mullirin. Pra ai pati mjaft shqetësime. Ndërsa dëshmori në fjalë lindi në vitin 1967. Mësimet e para I kreu në Umar Colt dhe ai jetoi për një kohë edhe të gjyshja e vet në Karachi, ku mbaroi shkollën e mesme dhe pastaj edhe studimet e mjekësisë. Pas martesës në vitin 1995 me gjithë fëmijët për shkak të studimeve të fëmijëve erdhi në Mirpur Khas dhe kishte filluar edhe klinikën e tij. Zoti kishte vënë shërim në dorën e tij dhe mjaft njerëz në qytet në pranë atij ku banonte. Ai atë e kishte dëshmorin e kishte mjek shtëpie. Aq shumë ishin të ndikuar saqë edhe ishte një xhami e ngjitur me klinikën e tij. Imami I asaj xhamie
kishte marrëdhënie shumë të mira me të, edhe ishte mjaft i shqetësuar nga kjo ngjarje. Pra ka edhe hoxhallar të ndershëm, të cilët kërkojnë drejtësi. Allahu i udhëzoft edhe ata, u dhën më shumë pra mundësi udhëzimi. Dëshmori shërbeu në mjaft detyra në xhamat, ka qenë sekretar për tërbijatin, pra për edukimin e ahmedianëve të rinj, dhe ka shërbyer edhe në mbikëqyrjen e dëshmorit tjetër, Dr. Abdul Manan Siddiqi sahibi, dhe në atë kohë ahmedian të sapo antarësuar që vinin, nëse nëse ishin të varfër, u jepte edhe personalisht u jepte paratë e rrugës, pagesën e rrugës. Pra ishte mjaft përpara në sakrifica. Në kohën kur në Kashmir kishte rënë tërmet, ai atje shërbeu për 22 ditë radhazi si mjek vullnetar. Ishte shumë mikpritës, kishte virtyte vërtet të larta, shumë i bindur ndaj kalifatit, përveç namazeve farz, nafilet i falte, dhe selavatet i dërgonte vazhdimisht profetit sallallahu alaihi wasallam. Gjithmonë fliste me zë të ëmbël. Ai ishte 47 vjeç kur ndroi jetë. Kishte bërë edhe vasiat, pra kishte dedikuar një të dhjetën e të ardhurave të tij xhamatit. Gjithmonë jepte kontribut më shumë se sa buxheti i tij. Siç fola për selavatet, ai kishte një vezë, pra më përpara hante pan është një lloj duhani, por që nuk pihet, por përtypet. Dhe e la këtë vezë fikrisht për shkak se e pengonte në dërgimin e selavateve, dhe thoshte se nuk arria të dërgoja vazhdimisht selavate për një kohë të gjatë, prandaj tha për këtë arsye e la këtë vezë. Vllai i vogël Muhammad Bilal sahibi pa një ëndër para martirizimit të tij, që ai pra vllai dëshmori ishte në Tarat me gjithë dëshmorin Dr. Abdul Manan Siddiqi sahibin, edhe ata dy ishin në një vend dhe të tjerët ishin në vendin tjetër, ndërsa nëna gjithashtu kishte parë në ëndër që dëshmori ishte më i larti në të gjithë fëmijët e tij. Ai edhe fëmijët i edukoi mjaft mirë, i arsimoi. Dy vajzat e tij vazhdojnë për mjekësi, edhe djali vazhdon mësimet në shkollën e lartë. Një vajzë është martuar me një misionar të xhamatit, Muhammad Asadullah sahibi. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe fëmijëve dhe bashkëshortes, prindërve u dhënë durim e kurajo. Në lidhje me Mubashir sahibin, në dëshmorin Mubashir sahib, Ataul Wahid sahibi, misionari i xhamatit dhe profesori i fakultetit të xhamatit në Rabwa, shkruan, un jam nga Mirpurhasi, nga vendi ku ka qenë dëshmori, edhe gjatë pushimeve të verës unë shkoja atje dhe e takoja her pas here. Ai ishte mjaft i përulur dhe të dedikuarit i respektonte shumë, sidomos misionarët i ndershëm i respektonte shumë. Unë thot, edhe pse kam qenë shumë i vogël në moshë, por kur shkoja në shtëpinë e tij më respektonte aq shumë sa që unë turpërohesha. Asnjëherë nuk kam parë shenjë zemërimi në fytyrën e tij, gjithmonë buzëqeshte. Njerëzit e lagjës dhe njerëzit e zonës janë krejtësisht të ndronditur, të befasuar se si ky njeri vallë u vra, domethënë u qellua në këtë mënyrë. Sepse ai i donte të gjithë, gjithmonë çdo kënd i shërbente. Këtë pra e treguan ata që kishin marrë pjesë në varrim, e pranuan hapur. Pastaj misionari në fjalë, pra profesori i xhamias thotë që kur e takova djalin,
ai ishte kaq I vendosur sa që në vend nga që unë e kisha lidhje të ngushtë me të, mendova se do të hape ose do të më tregonte ndjenjat e tij ose do çante para meje, por me çfarë vendesmëri më tha që Mrobi Saheb pas kemi 2 martir tashmë nga qyteti I Mirpurkhas. Kështu ishin fjalët e tij. Kryetari I Lajnas, kryetari I grave të xhamatit në atë vend, thot se kishin ardhur ca gra në varrim, të cilat në fakt kanë qenë paciente e dëshmorit, edhe ato thanë se doktor Sahibi ka qenë mjaft I përulur dhe ata thanë se një herë kishte ardhur një grua dhe doktor Sahibi pasi ka dhënë një recetë I kishte thënë edhe disa këshilla për ushqim, I kishte dhënë disa këshilla për ushqim. Mirë po ajo kishte thënë se nga ti gjeun këto, kështu kishte shprehur dhe doktor Sahibi që kishte marrë tashmë pra pagesën e vizitës, jo vetëm që ja ktheu pagesën e vizitës, por ja dha edhe ca para të tjera, duke thënë që ato ushqime që të thash blej nga këto para, edhe kujdesu për shëndetjen tënd. Pra kjo ishte gjendja e tij dhe këtë dëshmi kanë dhënë ato gratë jo ahmediane që kishin ardhur. Pra kundërshtarët me këto veprime kujtojnë se do të na lëkundin, por ta dinë se xhamati vetëm po forcohet. Unë pas kësaj ngjarje mora shumë letra në të cilat antarët më shprehen se hiç nuk mos u merakosni, ne jemi të palëkundur. Allahu I mbroft ahmedianët, Allahu në vend të një dëshmori na dhënë mira ahmedianë të tjerë. Vllai shkruan se dëshmori në fjalë ishte kujdese për gjithë pra vëllezërit e tij. Në një kohë vllai I tij për një arsye u detyrua të shkonte në burg dhe në atë kohë pikrisht dëshmori u kujdes për fëmijët e tij. Janaza e tretë është e motrës Neima Latifa Sahibas, e cila ishte bashkëshortja e Haji Jalaluddin Latif Sahibit dhe që është presidenti I Xhamatit Zain dhe zëvendës presidenti I Ansarullah të Amerikës. Ajo ndroi jetë më 23 shtator 2014 në Lillahi wa inna ilaihi rajiun, në kohën kur ajo po bëhej gati për namazin e drekës. Ajo lindi në vitin 1939 në një shtëpi të krishterë. Ajo shërbeu vullnetarisht në ushtrinë amerikane si infermiere, u kujdes për të plagosurit e luftës në atë kohë dhe ishte pra I zbatonte ligjet dhe ishte mjaft paqëdash se në 74-ën ajo pranoi xhamatin, studioi mjaft dhe shumë shpejt përparoi, saqë kur erdhi në gjallëstranën e Anglisë në vitin 2000, kalifi I 4, pra kur e takoi kalifin e 4, kalifi I 4 I tha se më dukeni sikur ahmediane e lindur. Pra motra Neima kur pra pasi u bë ahmediane kur nuk la namazin e xumas pa falur dhe gjithmonë ka agjëruar muajin e Ramazanit dhe përveç këtyre agjëronte sipas praktikës së Profetit sallallahu alajhi wasallam çdo të hënë dhe çdo të enjte dhe sa të kishte mundësi çdo herë bënte edhe itikaf. Ishte shumë përpara në shërbimin ndaj njerëzve të dobëtve, vetë u mundsonte ndonjë mjet për të ardhur deri në xhami. Në vitin 2000 me bashortin e tij dhe me bashortin e saj dhe me grupin e ahmedianëve të tjerë pati mundësi të bënte haxhin e Qabes. Çdo gjë që vinte, domethënë
falni, kishte recitonte Kuranin vazhdimisht, edhe jo vetëm që recitonte vet, por në gjithë fisin e tij e vet, ajo mësoi që antarët e fisit të saj të mësonin të recitonin Kuranin pas namazit të sabahut. E urrente shumë për gojimin, aq shumë sa që kur ndonjë grua ose dikush fliste keq për dikë para saj, me njëherë pas një ngurim thoshte, nuk kam dëshirë të haj mishin e saj, pra siç përmendet në Kur'an. Dhe pra askush nuk kishte guxim të fliste keq për dikë para saj. Sikur këtë kishin gjithë burra dhe gratë ahmedian, edhe vetvetiu do të largohen të gjitha shqetësimet. Ai kishte dashuri të veçantë ndaj kalifatit dhe ndaj kalifit. Porosive të kalifit u jepte përparësinë maksimale. Në kalifi i tretë, kur kishte shkuar në Amerikë dhe kur në një universitet kishte mbajtur fjalim rreth mbulesës, ajo që atë ditë e zbatoi urdhrin edhe ishte e vetmja në të zonë që dilte me mbulesë, sepse ishte porosia e kalifit. Ajo shërbeu në mjaft detyra deri në vdekje në xhamat. Ajo ishte edhe kishte bërë edhe vesiat, pra kishte dedikuar 10 e të ardhurave të saj për xhamatin. Dhe bashorti kur jepte në një bigjutari, edhe atë i sillte xhamatit si kontribut, dhe pastaj në fund të jetës së saj kishte thënë bashortit që kur ti mendon që të më japësh në një dhuratë, më mirë jepja vetë xhamatit, sepse unë atje ja jap. Pra kjo ishte gjendja e saj. Ajo la pas 3 djem dhe një vajzë dhe bashortin, edhe fëmijët janë mjaft të përparuar në besim dhe shërbejnë në detyrat e ndryshme xhamatit, sidomos vajza më duket më e përparuara ndër gjithë fëmijët. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe bashortit dhe fëmijëve u dhënë kuraje dhe durim për ta përballuar këtë humbje. Gjithmonë u largoft shqetësimet, nga që një gjenaze është e pranishme këtu, kështu që pas namazit të xumas unë do të dal për jashtë edhe do ta udhëheq gjenazën që është e pranishme, ndërkohë ju që jeni këtu në xhami, këtu do të qëndroni edhe këtu do të rreshtoheni. जनाजा क्योंकि हाजिर भी है, इसलिए नमाज जुमा के बाद मैं बाहर जाकर नमाज जनाजा पढ़ाऊंगा। अब आप यहीं मस्जिद में ही सफ़े दुरुस्त करके नमाज पढ़ें। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.